Në spitalin rajonal të Ferizajt nuk ka raste të hospitalizimit me të prekur nga COVID-19, do se situata paracitit si e qetë vrejet një fluksi vizita me raste të prekur nga simptomet e gripit sezonal. Dr. Hajdin Lata ka thënë se të dyshuarve po u bëhen testet e shpeta, por që deri betani nuk kanë rezultuar me të prekur nga COVID-i. Momentalisht në spitalin regional të Ferizajt nuk kemi pacientë hospitalizuar me COVID-19, mirëpo kemi vizita të shtuara të pacientëve të cilët janë me ankesa të gripit sezonal, me jetë temperaturë, vështërsi në frymorje, kolitje sidomos. Mirëpo të gjithë ata që kemi testuar kanë rezultuar me test negativ për COVID-19. Normalisht kemi bërë testimin me testin e shpejt, jo me PCR. Për me tepër, është thënë se rastet e rënda të prekura me gripin sezonal duhet të hospitalizohen në klinikën infektive të Çekukës, ndërsa nëse shfaqen rastet me COVID, atëherë trajtimi i tyre duhet të bëhet në spitalin e Ferizajt. Ndëgjoni, sa i përket hospitalizimeve, pacientët të cilët diagnostifikohen me grupin sezonal, atëre nëse kanë nevojë për hospitalizim, ata referohen në klinikën infektive të Qendrës Klinike Universitare, për arsye se ne nuk kemi repart infektivës të posaçëm ose të pulmologjisë. Për këtë arsye të gjithë pacientët që janë me grip sezonal e që kanë nevojë për hospitalizim referohen në klinikën infektive. Ndërsa nëse rezultojnë me COVID pozitiv, atëherë situata është krejt ndryshe, duhet të hospitalizohen edhe në spitalin tonë. Qytetarëve u apelohet që të shtojnë kujdesin mbrojtës, në të kundrën nëse kanë simptome duhet të orientohen në institucionet shëndetësore. Apeli është që të lajmërojnë me kohë të mjeku në qofë se kanë ankesa me ethe temperaturë kolitje, që të marrin trajtimin e duhur në kohën e duhur. Kove të fundi zhvretur shtimi numri të prekurve me nga gripi sezonal, institucionet shëndetësore kanë apeluar për vaksinim si mas e vetme parandaluse.